telephone call. Not I. No, I don't need that at all. Not I. I'm tired of love, yeah. Just to be with you. Kjo javë më fa ka qenë shumë intensive dhe është një pjesë që unë kam shumë qef, valc. Mi po ka shumë padjeshka, dhe padjeshkat, më thonë drejtën, janë shumë vështira. Në është dash shumë me punu për këtë pjesë. Ajde e kalëm dhe i rasheri i këmë. Do i kise më dhëmë këmba, më njëse dhe gjanë në mua që do shofë Kemali. Gjullër dhëm gala, më zanë. Po, hibidibi Kemali. Jaram gjullër dhëm. Ajde dhe kalëm dhe, ajde se... Po kjo qa gjiron këmë, më ka kap dhe mua që parë kur ashtë këmë? Më ka kap kur kam rënë që pari, më? Jo, më ose t'i kepa pa. Ha? Ate kalim dhe jërë. Ja, shifë e jërë. Po se kap, është mund duke t'nuk kamë. Here goes my heart beating, 'cause you are the please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every Ledvolli, Xhirimi dhe patjetër Fustani. Tjerë baj tjerë, kujdeset për Fustanet e të gjithë kastit. Bravo Rolanda për Valbonën dhe Alketën. Kujdeset klasave, faleminderit. Livia, konsulente e imazhit. Maestro Marcello Iacetti. Buonasera. Ti vorrei chiedere una cortesia per favore. Possiamo spegnere di nuovo le luci insieme a Olsi Tufa, Olsi Mirbroma? Kemi atje në lojën kryesore, kemi dy mjeshtra të ndryqimit që kujdesen për gjithë të magji. Doja që të identifikoj kjo gjetje e fustanit se ishte tamam si një zizëllonjë, ato shkëndijat e dashuris për të cilat u folë në këngë, që na bëjnë të kapërcejmë male, oqeane dhe të ndihemi të lehtë si kur fluturojmë.
Ishin kaq bukur te ky fustan i yt sot, Rachel. Më pëlqeu dhe mua shumë që të pash në këtë version. Ishte një version i ri për neve, ëh? Informacion i ri nga Racheli dhe Seldi. Kledi, jam kurioze të dëgjoj për shtypjet. Jo, jam dakord, jam dakord. Kjo është hera parë që i shoh të dy në një pjesë elegante. Rachelin sidomos. Kjo duhet të jetë objektivi jot sot e tutje. Sepse i jep një elegancë ndryshe për ajo që është imazhi yt, përsa më përket gustës time. Kurse çmoj shumë Seldin për padieshkat, i ke bërë padieshkat në mënyrë pësosur dhe pa e kuptuar lodhjen dhe sforcën. Kështu që kur bëni mirë, do merrni pikë të mira. Valbona, sot Rachel, ti ishe një yll i bukur. Po ishe elegante, po ishe e fisme, sepse valsi është një kërcim shumë i fisëm, unë e dashuroj. Dhe ti ishe e fisme, ishe me ato lëvizjet kështu elegante, femërore, e bukur, me staturë të qëndrueshme, do të thënë më ke pëlqyer në ekstrem sot. Vërtet, dhe kjo është e sinqert. Seldi, absolutisht nuk ishe më pak, nuk e di se çfarë i trëmbesh e padieshkave, pse ishe një mrekulli dhe ti. Pra kishit bërë një qip sot të mrekullushëm dhe kërcimi shkoj me një ndjesi shumë të bukur. Robert? Absolutisht dakord me gjithçka, ishit mrekullushëm, Seldi mbefasoi nga Rachela e prisja, e ka talenti, ka mundësi, i ka të gjitha. Dua vetëm një gjë. Rachel, përpiqu të konektohesh me vetveten, me kënaqësitë tua, me trupin tënd, të konektohesh me partnerin, të konektohesh me skenën. Ti je më shpirtërore, dua të them. Sepse duhet kuptosh kur kërcejm dhe ndjejm veten të plot, ndihemi të mrekullueshëm nga brenda dhe sigurisht të bukur dhe nga jashtë. Pikët tuaja? 8. 8 pika Kledi. Valbona? Jo, unë do jap një 10, shumë të pëlqyes. Voton Roberti? 7. Mesatarja është sa pik? 8.3 pik, është më e lartë se sa fillimi i mbrëmjes, apo është baraz me ju? E zgjidhim me njëri tjetrin pas pak. Ne, duke falendur për magjinë që na krijuat, do të kalojmë tek numri tjetër tani.